Cilat janë shenjat që, nëse shfaqen gjatë përdorimit të alkoolit borik pika për vesh, shërbejnë si alarm për ndërprerjen e menjëhershme të tij? Edhe ky hyn tek ngjyra e kuqe e semaforit këtij bari. E kuqe për alkool borik, që do të thotë të ndërpritet menjëherë është rasti. Kur shfaqen shenja të tilla si djegie e fortë apo dhimbje e fortë e shfaqur menjëherë kur hedhim pikat në vesh. Nëse ju ndodh kështu, kjo është një shenjë e irritimit ose e depërtimit të solucionit në veshin e mesëm ose të brendshëm, për shkak të daullës së dëmtuar apo të shpuar. Shenjat e tjera për ndërprerje të përdorimit të tij janë skuqje dhe ose pushra rreth veshit. Për më tepër informacion, na ndiqni në kanalin Semafori Barnave në YouTube.